Përshëndetje, unë jam Gerti Boshnjaku, si përmarës prej 10 vitesh me New Media Communications. Drejtoj Business Magazine Albania, revistën e parë online dedikuar si përmarës dhe biznesit. Në zgjerimin e punës tonë, ne kemi pasur gjithmonë sfida në gjenerimin e burimet kualifikuare njerëzore. Duke u rritur si kompani, kemi filluar me pak njerëz, por ndërkohë për të rritur ne ndashur kemi orientim se si do të rritemi në të ardhmen në kuadër të burimeve njerëzore. Për këtë arsye, kemi bashkëpunuar me Universitetin Beder prej disa vitesh për të afruar në formën e praktikave profesionale të rinj studentë që të kryen realizojnë këto praktika në zyrat tona. Duke pasur parasysh se edhe fushat e funksionimit të kompanisë tonë që merren me marketing dhe komunikim dhe PR janë të ngjashme me fushat e studimit në Universitetin Beder, ne besojmë që kjo praktik na ka dhënë një sinergji mjaft të suksesshme. Për arsye se personat që kanë ardhur tek ne, që kanë bërë praktikën për një muajsh apo diçka më shumë, kanë arritur që disa prej tyre t'i kemi të punësuar dhe njerëz të besuar pasi kanë treguar vlera, kanë treguar talent dhe kanë arritur ta vënë talentin e tyre në punë këtu dhe ne. Faleminderit.